Ky konkurs është organizuar në bashkëpunim me AKEMI. AKEMI është Agjencia Kombëtare e Ekonomisë së Mbetjeve dhe Administrimi i Mbetjeve të Qarkut Korç. Pjesëmarrës në këtë aktivitet janë 17 fëmijë nga grupi pikturës së qytetit të fëmijëve Korç, të cilët kanë realizuar piktura në telajo me motive mjedisore, mënyrë se si ata e shohin mjedisin. Arsyeja pse ne kemi quajtur dashuria për mjedisin është se shkurti është muaji i dashurisë. Ne shprehim dashurinë me njëri tjetrin, por do të ishte shumë bukur që dashurinë e dedikonim dhe mjedisit. Sot pjesëmarrës kemi dhe zotin Sitrashvilo, kryetarin e Bashkisë Korç, zotin Gëzim Topçiu, kryetarin e Bashkisë Maliq, dhe drejtorin e përgjithshëm të Agjencisë Kombëtare të Ekonomisë së Mbetjeve, zotin Ersi Sulejmani. Falenderim atëre për të gjithë, unë jam Ersi Sulejmani, drejtori Tranfirdi Formalish, Teroloma. Një falenderim për të gjithë juve, për ju fëmijë që një munduar të thotë punim e kaq të bukur, një mesazh shumë i mirë për të gjithë që mbetjet mos i trajtojnë tash pas si plera, por që mund të merren të riciklohen dhe të përdoren gjëra të tjera, mund të bëhen zbukurime të tilla, por njëkohësisht mund të riciklohen dhe të kemi një të mirë, një të ardhur të mirë për komplet antitin, edhe për të gjitha institucionet e tjera që mund të prodhojnë produkte të ndryshme. Mesazh shumë kuptohet për gjithë ne, jo vetëm për ne që drejtojmë pushtetin lokal, dhe që duhet ta kemi vëmendjen e shtuar veçanërisht për mjedisin, por dhe për gjithë shkollat e fëmijët e gjithë shkollat e qytetit Maliqit, për dhe përgjithësive administrative, për të bërë pjesë e këtyre nismave kaq të rëndësishme. Shumë urime, shumë suksese të mirë. Edhe unë dua të përgëzoj të gjithë fëmijët për këto punë kaq të bukura. Në fakt nuk është aktiviteti i parë që ne organizojmë bashkë me fëmijët e qytetës së fëmijëve, dhe aktivitet që lidhet me mjedisin, kemi pasur edhe ekspozita edhe aktivitete të tjera. Për mua janë shumë të rëndësishme sepse i shërben në radhë të parë ndërgjegjësimit. Ka ndërgjegjësimit të fëmijëve dhe pastaj edhe të prindërve për të mbajtur një mjedis të pastër, dhe ky ndërgjegjësim arrihet më së miri në rast se bëhet që në mosha të vogla, siç është mosha e fëmijëve, kurset të pikturës të qytetës të fëmijëve. Punët janë gjitha fantastike, më vjen shumë mirë që kemi kaq fëmijë të talentuar, dhe shpresoj që me të njëjtin përkushtim edhe pasion që bëjnë në pjesën e pikturës, të njëjtin përkushtim edhe pasion ta kenë edhe për të mbajtur mjedisin e pastër. Përgëzime të gjithëve edhe suksese. Unë, kjo vajzë simbolizon mua, edhe fabrikat të cilat vendosin uji. Për dashurinë për natyrën, duke treguar lidhjen e thellë mes njeriu dhe jetës që ludozon dhe fshin. Dhe na mëson që po mbajtur pastër mjedisin dhe lejimin të shëndetshëm. Edhe kjo thonë shumë bukur, sepse kjo ka qenë sot është kjo një punim që pasme, paritet në të ujën që të kapës kontinuar. Eleonora Mason. Vazhdojmë me çmimet e treta. Bravo, komplimente. Dignas Mason, çmimi i dytë.
Një certifikatën e kemi. Na e kështu. Ja, shkoj fillon. Keni diçka njerë piktura të shpjegon dhe çdo gjë. Kush ka dëshirë të ti edhe të fotot profesionale? Që ngeni realist? Qa klasësh? Qa klasë i të zeme? Klasë të 9.